Në ditën e parë të konferencës, Zoti Rama, përveç Turqisë edhe Italisë që i ka cilësuar prej vitesh si partner strategjik, shtoi në listë edhe Greqinë. A është ky në bazë të informacioneve ndoshta edhe të atij asaj pune që ju përmendët se që është bërë gjatë këtij viti, a është ky një sinjal dhe një mesazh që ju keni marrë nga pala greke që janë shuar ato përplasje që bllokuan deri diku Shqipërinë dhjetorin e shkuar dhe që nuk do të përsëriten në vjeshtën e ardhshme? Në historinë e dy popujve, dy kombeve, e dy prej realiteteve më të vjetra në rajon, një individ nuk mund të prish një marrëdhënie shumë shekullore. Dhe ne jemi pikërisht në këtë fazë që vlerësojmë maksimalisht fqinjët tanë direkt që janë Greqia, Italia dhe Turqia i vura në rend alfabetik. Nga ana tjetër, gjithë angazhimi është për shqiptarët në rajon. Dhe këto janë ky është fokusi i punës që ne do të kemi në rajonin e menjëhershëm. Patjetër që mos të harrojmë sa shumë ka ndodhur dhe është bërë midis Shqipërisë dhe Greqisë, sa shumë ka ndodhur dhe është bërë midis dy vendeve tona, me momente të vështira dhe momente shumë të mira, por padyshim që dy popujt janë shumë afër dhe do vazhdojnë të jenë shumë afër dhe rrugtimin evropian të Shqipërisë neve padyshim e shohim edhe me mbështetjen e Greqisë dhe kjo është një nga gjërat evidente dhe nuk ka pse ta përsërisë në mënyrë të vazhduar.